governo decretou em comuns que André trouxe em dia de 800 governos comuns. Nem de. Em dia de 800 governos comuns tira nas participe na durora e retoma a tira 800 comuns. Në nga kjo dërse, fatisi naturore që qërëzotit nuk kemi, po jemi mdhelur për 3 pika cila të kiti në rendin. Në nga bajso njëve pëse përdit një prej solës, po është bëmej pak sa absurdo dhe gabim. Si pas me, nesë të ju dëgjohë. Nesë të ju dëgjohë. Nesë të ju dëgjohë. Nesë të ju E dyta, mire thaj që 4 mujë vinë këto pika dhe tash kemi arë në një situatë ku rezikojmë humbjen një donacioni nga Demosi për organizimin e zgjedhjeve në varësi lokale, të cilat unë mendoj se edhe ju pajtoni se janë çështje me rëndësi. Por atë që është me juve, u mendoj që kryesuesi duhet me dhjetë, po dhe kryesuesi duhet me pas mirë kuptim që kur kryetari kërkon dhjetë urgjente, sepse unë po mendoj që janë krijuar ato urgjente, ose duhet me më thonë Nuk mendoj që janë kriju, ose me thonë që po jashtë leshme, po me thonë, mos më përzini mund këtë punë, me me që nuk është drego, sepse jemi kryesus. Partisë e lokale, që po të vendimi për formimin e këtë punuës, për plotësimin dhe ndryshimin e rregullores, për organizimin dhe bashkëpunimin e komunës, me fshatra, vendbanime dhe laqet urbane të komunës Prishtines. Kështu do të jetë rendi ditës, në të drejsh propozim vendimi për vazhdimin e afatit shtes, për lirimin e hapësira për AKK. Ule e cës në votim rendin e ditës. Po shë është për miratimin e këti rendin e ditës. Edhe me do të që në matë që në shtë të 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 të